Mirë mbrëma dhe mirë se gjemë shikues të nderuar, sërish jemi bashkë, drejt për drejt me emisionin tonë dhe të juaj në kuptohet të provita. Sonte vendosëm që këtë emision, ose pothuaj se 60 minutat e sontme, tja kushtojmë grave, 7 zëne dhe gjengjes të tyre shëndetësore, sidomos me theks të veçantë gjatë pandemisë, që tashmë edhe më veç në muajin marsi bëjmë 2 vitet plota që jemi në gjendje pandemie. Në studio për këtë temë, ftuam doktoreshën Lulzime Hoxha, ginekologe, e cila zakonisht kur ne kemi nevoj, sinqerisht pa marrë parasysh angazhimeve të saj, ekipin e provitës absolut nuk e kthen, por që në fillim, do të thënë shikues të ndruar, lënë theksoj edhe një gjë për cilën me të vërtetë tashmë veç ka filluar edhe të më brengos fakti se ne kemi edhe ginekologen e ginekologe edhe në spitalin e ginekologjisë në Qajir, por gjithashtu edhe në klinikën universitare, ma dje atje nëse nuk gaboj tashmë i kemi pothuaj se 8 ginekolog, po ja që edhe për kundër ftesës sonë dhe shumë gazetarve tjere, disi nuk po vinë për t'ju përgjigjer pyetjeve tona, me këtë e pamundsojnë edhe realizimin e emisionit provita, në i cili në një mënyrë përveç informimit ka, do me thënë, mision edhe për edukimin e pacientëve e në këtë rast me qenë se gratë shtatë zënë e një kategori mjaftë e ndijeshme, mendoj se herën tjetër kur do i ftojmë, besoj se do t'i përgjigjen pozitivisht të ftesës son, edhe për kunder angazhimeve të cilat i kanë, se tek e fundit ata janë aty ndonjëherë edhe për neve si medium. Në këtë kontekst, doktoresh, edhe njerë falimderimet të sinqerta që ndatë ko erdhët për të mundësuar realizimin e këti emisioni, por kjo zdo të të se ju nuk jeni dhe me thënë aqë me rëndësim, aqë eqë më tepër, gjdo problem i parë ose e pa marrë parasyshe dhe diagnostikim të një grua e shtatë zënë e vjen mjeku familjar, që do të thotë ju jeni dhe me thënë një piesë mjaftë e rëndësishme sistemit shëndetësor, ku grua e shtatë zënë apo gjdo femër me probleme apo pa probleme ginekologike drejtohen tek mjeku familjar. Faleminderit për ftesën, gjdo herë në interes të pacientve dhe në favor të shëndetit të tyre, jemi gjdo njëri prej nesh, sa të kemi dhe fundja dhe detyr, por unë shfrytëzoj rastin të ju falenderohem publikisht të gjithë kolegve të cilët punojnë në spitalet, sidomos gjatë kohës kësaj pandemisë, që kanë qënë të stër angazhuar dhe me shumë sakrificë, kanë fliuar vetën, kohën e tyre të lirë, shëndetin, pa edhe kanë vënë në rëzike edhe familjarët e tyre. Po, për t'ju dalë ndim pacientëve, definitivisht. Për kishtë qenë mirë edhe t'jenë në studio sonte, apo jo bashkë me ju. Me siguri do t'jenë për ndonjë rast tjetër, dhe jo vetëm mjekëve, po edhe të gjithë personelit mjekësor. Njëkohësisht, do të falënderohem edhe pacientët të cilët po ashtu kanë patur mirë kuptim, në të gjitha të regullat të cilat e ne i kemi kërkuar, apo krahas dhe frigës e pandemis të cilin e kemi pas të gjith, jenë bind, sa do në fillim të jenë duk të parë sysh me regullat, po me kohë janë bind, janë adaptuar dhe ju kanë mirë kuptuar, dhe po kemi pas mirë kuptim, unë personalisht ju falenderohem të pak të në pacientve të mi. Po, shkojmë doktorisht të 2 vite pandemi, ndër gratë më të rizikuar, a thonë janë gratë shtatë zëne, ose kategoria më rizikuar e pacienteve nga pandemia janë ca kategori me prekje, me smundje të ndryshme, do me thënë, kronike, po aty futen edhe gratë shtatë zëne. Në fakt, janë apo jo kategori e rizikuar gratë shtatë zëne gjatë pandemis? Vetë fakti që gratë shtatë zëne mbajnë në vetë edhe një jetë, kjo i bënd tjenë më të ndjeshme dhe të gjithë ne të kemi mate për frikë. Në fakt, ndjeshmëria ndaj tyre, sa i përket në fakt ndjeshmëria e tyre ndaj COVID-19-ës, nuk është se ka rezultu me një përqindje shumat madhe se sa gratë të tjera apo populata tjetër. Për kundra zi, të dhenat të cilat nuk janë shumë të në numër, të shumë të në numër, shkaku i kohës shkurt për studime dhe pa mundësia e studimeve në kohë, sepse ne që në fillim u balafaquam të gjithë bota dhe të gjithë shëndetësia, gjithë mjekësia, me një virus të ri të panjohur,
dhe vetë fakti që është një gjë e panjohur, të çfaq frikë më të madhe. Dhe ne mjekët vetë, nuk është se kemi qenë më pak të friguar sa vetë sa edhe pacienti. Definitivisht, po. Shkaku i asaj se nuk kemi ditë sa bëjmë mirë në të gjithë ato që po e bëjmë. Po. Të gjitha të sakrificë, sa do të na rezulton në shpëtim jetë, se detyra jonë është ajo. Por, me kohë, është punuar në mënyrë jashtëzakonisht të shpejt, në nivel botëror flasë, dhe me përcjellje çdo herë të protokoleve dhe risive dhe të dhanave, sa do pak në numër ti që kanë qenë, nga OBSH-ja, kemi arritë të bëjmë një mbështetje të pacientëve dhe të zvoglojmë numrin e vdekshmërisë atë sa ka qenë në duar tonë. Edhe ju si ginekologë patët rënd kur e dim se keni të bëni, domethënë me trajtimin e grave shtatë zënë, të cilat thatë edhe vetë apo jo mbajnë foshnjën në stomak për 9 muaj, paniku e bënd vetën, thatë shumë mirë, se edhe ju ndështë asë keni ditë në ca momente si të veproni, dhe besoj se edhe gjitha të rekomandime ose protokolle që është dashur ti zbatojnë si në ordinanca tjera, ashtu edhe në ordinancën e juaj, ndështë a kjo edhe më tepër, ju keni qenë më rigoroz, unë e di vetë se në shumë, dhe me thënë, raste nuk kam pasur mundësi, apo jo, ndoshta edhe të visi zakonisht për të pirë një kafe, për të parë se si po funksionon një ginekolog, pa marë parasysh se në ordinancën e juaj, apo ginekologët tjerë, tani mos të rindisë, se për ndryshe falemderim shkon edhe nga ana jone, dhe të gjithë ginekologët tjerë, pa marë parasysh se a janë mjekësin primare, në sekundare, apo në atë terciale, nga se ata aty para se gjitha shka qenë për të gjithë pacientet e prekura, sidomos me COVID, por edhe ju si mjek familjari keni pas, dhe me thënë, telashe dhe problemet e juaja. Qofte edhe me faktin se nuk keni pasur mundësi të trajtoni gjitha gratë, të cilat janë jo shtatë zëne, për shkaqe preventive, janë anashkaluar apo jo terminet e rregullta, i kështu me radhë. Si do e kështë përshkruar fillimisht, dhe me thënë, punën e juaj dhe kolegëve të juaj, nga se ju kontaktoni me ta, definitivisht, se jeni ju në studios, dhe me thënë që të tjeret nuk kanë punuar ose nuk funksionojnë. Ashtu është, të gjithë ne, ndoshta, duke unisë edhe nga vetja, me çfaqjen e pandemisë, vetëm 10 ditë të para nuk kemi punuar, sepse nuk dishim, nuk ishim rekomandim nga Ministria e Shëndetësisë në që mënyrë duhet të punojmë dhe me çfarë protokoli pune të kujdesit. Dhe pastaj, më tutje, kemi punuar për çdo ditë. E vërtet është që kontrollat janë redukuar duke u nisë nga ajo zgjedhja e rasteve më urgjente, çdo herë, dhe ato të cilat mund të presin, ashtu si shka qenë gjithë ordinatë tjetër. Ato të cilat kanë detyrimisht nevoj për një kontrol rutinore, si që janë gratë shtatzanë. Ndërsa pjesa tjetër e grave kanë ardhë në kontrol, edhe ato vetë, të me thonë, jo me detyrimin tonë, po kanë zgjithë të vinë në vizita mjekësore, në raste kur është çfaqë një nevoj, ose në raste kur ju ka ardhë koha e një kontrole rutinore, të cilët ka qënë si e kemi thënë ne, që kemi këshillu ne, si standart i mirë mbajtjes e shëndetit të një grua, që janë kontrolat e zakonshme, apo ai ta themi si paket kontrole ginekologjik, ku hynë edhe pap testi, që është shumë i rëndësishëm, cili nëse nuk gabojnë gjithë 6 muaj. Jo, tani 6 muaj është shpesht, po është në një vjet 2 bile mjaftushëm. Klasi për gratë e shëndosha. Për gratë me shëndet të mirë. Ne do ndalemi në blokun e dytë edhe për këshillat të tila, tani kthehemi prapë te gratë shtatë zëne. Cila është përvoja juaj me gratë shtatë zëne? Pandemin, patët apo jo pacientet të prekura me COVID-19, si reaguat, pastaj më vonë pakës edhe më detajisht se qëfar krej duhet bëjmë, se ende jemi në pandemi, tani më veç edhe kemi nën tipet të ndryshme të virusit, nga njëra në thonë se është zbutë, me thënë, por me gjithat, thamë, gratë shtatë zënë e hynë në
E keqja gjithë. Tani mos ndikojmë negativisht edhe në aspektin psikologjik se pa, është problem. Duhet të jemi të natën apo të pakun. Të paktën ishte fillimi ku sigurisht që aspekti psiqik në bënte punën e vetë, dhe të thot friga, që ishte arsyshme në fillim, se një gjë e panjoftur për të gjithë, mirë po gradualisht filluam të ndoshta edhe të mësohemi, që është edhe një gjë e mirë, se duhet të mësohemi me këtë lloj virusi, u pa që ndryshon format dhe tipet, me një simptomatologji po ashtu të ndryshme, por me kalimin e kohës duke i rënë virulenca, që është në favorin ton dhe gjithsesi pjesa tjetër që e ka bë punën e vet është vaksinimi. Dhe me vaksinimin e popullatës ndihemi edhe më komod dhe më të sigurt. Ne ashtu patëm si rastin, apo jo, besoj që në ekranet televizive dhe shikuesi do i shofim atmosferën se si punohet në një ordinancë ginekologjike, si mjeke familjare, apo jo, kësaj radhe, si dikur ishit në spitalin ginekologjik, dhe më pastaj do e kemi rastin të ndjekim edhe një grua shtatzënet të cilën une përshëndes shumë, e cila pranoj dhe me thënë të jetë një intervjist të shkurtur, edhe pse ishte shumë rënd të flasim me gratë shtatzëne, po ja që njëra pri gjitha tyre që i takuam, por në fillim ishte të shkojnë sekuencat filmike të cilat i gjiruam në ordinancën tuaj dhe gjithë një faleminderit që në ndatë kose është vështira, po jo edhe për ju, po edhe për neve të futemi në një ordinancë ginekologjike me kameraman, me gjitha të është një drejtim specifik, po edhe jemi të tjerët edhe ma intim, kuptojmë gjitha ato gra që i takuam. Edhe shkaku i vetë pandemis, ku kemi qenë të kufizuar në prezencën edhe vetë të partnerve të pacienteve. Ska diskutim, po. Edhe kjo ka bët vetën që... Atër shkojmë me faktin se thatë ju janë më të rizikuara, po pse janë më të rizikuara gratë shtatzëne, pakës më detajisht, qëfar mund ndodhë nëse eventualisht, ose përvoja juaj me... Por pa dashur gjithë një të... Nuk e thashë se janë më të rizikuara se grupet tjera. A janë të rizikuara? Janë më të ndishme. Më të ndishme. Më të ndishme, si jo vetëm nga COVID-19, po... Dhe nga gripi thjeshtë, zëna? Nga të gjitha virozat, në përgjithësi shkaku i vetë rënjës e imunitetit që ndodhte të gratë, sidomos në fillim të tremujorësit parë, në fillim të shtatzanis. Dhe më kryesorja të cilët duhet të themi dhe të cilën gjdo dit nuk ndalim duke e thënë, është kujdesi më i math, më i rritun në të gjitha ato regullat të dhëna në pandemi, do të thotë, kufizimi i lëvizjeve, jo izolimi komplet, po lëvizjet pakte në natyrë, të cilët janë edhe kështu të shëndechme, për një shtatzan. Mos përzirja me njërës në tuf, dhe të thotë në numër shumë të matë, mos grumbullimi ma të i përshë se jemi me familje apo jo. Shkaku i kontaktit dhe zvoglimi të mundësis të marjes një infekt. Kujdesi higjenik, mbajtja e maskave. Distanca, respektivit distancës. Këto do të kishin qënë qdo herë, rekomandimet që do të la kishim potencuar, sidomos shtatzaneve. I keni potencuar, dhe me thënë, edhe më pare, gjatë gjithë kohës, si mjekë të tjera, ashtu edhe ginekologë gjatë gjithë kohës, njëtat këshida i kanë dhënë, se me të vërtet janë më të ndjeshme, kështu me radhe, më varësish se në cilin stadium të shtatzanis, në cilin fast të shtatzanis, ose në cilin muaj të shtatzanis, po të fidojmë kështu doktoresh, kishit jo, apo jo përvoj me gra shtatzane të cilat ishin pozitive dhe si i trajtuat si mjeke familjare, ginekologe, nga se edhim se rastet të komplikuara, apo jo dërgohen në klinikën universitare, ma gjejas nëse nuk gabojas në spitalin e qajirit ginekologik, nuk trajtohen. Qendra për COVID është shpall klinika universitare dhe rastet me që kanë rezultu me test pozitiv, janë dërguar atje. Por si regull, jo se s'kemi patur, se në përdiqëmëri, natyrisht që
do të balafaqohesh me raste të cilat edhe nuk janë të diagnostifikuara bile. Por simptomatologjia e fati jon jo i mirë se simptomatologjia ka qenë të paktën fillimisht ka qenë e njëjtë apo e ngjashme me një virus, me një grip të zakonshëm. Dhe jo çdo herë, po, dhe jo çdo herë do të pacientja do të kishte bërë testin më një herë. Duke menduar se mund të jetë një ftohje apo një gripi sezonal. Atëherë si duhet si dhe keni dhe vjen në kontroll. Fakti që kemi bërë në një mënyrë një rregull kontrollash, duke u lajmëruar në telefon paraprakisht, për të caktuar termin kontrollimi, vizite, motrat, po flas tash nga përvoja ime, në ordinancë, kanë bërë pyetjet e para, apo duke marrë ato të dhënat një anamnezë të shkurt, dhe po që se gjatë telefonatës, gjatë asaj anamneze të shkurt, janë përmendur disa simptoma, atëherë i kemi orientuar për një test apo për një kontroll të mjeku familjar i përgjithshëm dhe pastaj po që se është testi negativ, atëherë ka mund të vijë në kontroll të zakonshme ose të shtyhet kontrolla për më tutje dhe nëse gjendja ka qenë më e përcjellur me temperaturë apo me koll ose me simptoma pak më të avancuara, atëherë automatikisht dërgohesh dhe pacientja është dërguar në klinik për trajtim të mëtutjesh. Rastet më të leta, doktoresh? Rastet më të leta? Keni trajtuar edhe ju? Se tani si është rendi ginekologu, mjeku familjar, epidemiologu, infektologu, për një grua shtatë zënë, me ndojë se duhet gjithë të kyqen apo në trajtimin e një grua e të shumë e rëndësima mërmenja. Besoj që një emision të tërë dojë bëjnë. Bile edhe transfuziologu, edhe është ma ndoshta, këndo një se kemi raste kur, sidomos rastet më të randa jonë ke gratë shtatzana të cilat paraprakisht janë të ngarkuar me në i smundje tjetër kronike, si që janë smundjet e frymarjes, apo smundjet e zemrës, apo smundjet të tensionit lartë, pse jo edhe me problematik të veshkëve, diabeti, gjendra tiroide, atëherë të këto është gjithsesi trajtimi multidisciplinar, që duhet të kyqen disa specializime, ta themi, apo disa mjek specialist të fushës për të ardheri të një trajtim më komplet. A mund të në thoni kështu për shemull rastet më të lehta? Rastet më të leta si, i kemi trajtuar se ma mërë menja që edhe ginekologu mund t'i trajtoj, por njësoj si të gjitha pacientet tjera me COVID pozitiv me rastet të leta, dhe tot duke qëndruar në shtëpi, pushim më të madhë, pirje të lëngjeve, qaje, paracetamol, dhe në kontrol të vazhdushme me, ose në kontakt të vazhdushme me mjekët. Para se të vazhdojmë edhe me qaqës tjera, nëse regjia ka gati kronikën ose intervistën e shkurtur me një grua shtatë zëne, leta ndjekim bashkë dhe të shofim se si ajo e komentoj edhe çështjen e pandemisë dhe grave shtatë zëne, edhe çështjen e vaksinimit, por normal detajet nga veta jo. Regji? Zojnë, fillimisht faleminderit që pranove të jesh pjesë e emisionit Pro Vita si grua shtatzëne, nga e cila do marrim mendimin rreth pandemisë dhe grave shtatzëne. Jeni tani në shtatzanin e dytë, unë ju uroj një shtatzani të mirë, të qetë dhe me sukses dhe besoj se edhe ju keni çfarë të ndani me shikuesit e Pro Vitës si një grua shtatzëne e cila punon, por ja deri tani do me thëmë për shkak të ligjit kanë qenë të liruara dhe tashet të tje duhet vazhdoj të kthehet në punë, por para se të ndalemi në këtë, si do e kishit komentuar aspektin psiqik të një shtatzëne gjatë pandemis? Faleminderit edhe juve. Kjo është shtatzania ime e dytë,
do më thënë, gjatë shtatzanisti me të parë, lindja ndodhi pikrisht në fillimin e pandemis. Edhe mundem me thënë që nuk ishte as pak e lehtë për mu, pashtu edhe shtatzania e dytë ndodhi tash gjatë pandemis, por tash ma veç kemi fillu me u mësu, me u stabilizu. Nuk është e lehtë, po ja që janë pjesë e jetës, më thënë, ndodhë të gjitha gratë, Fatmirësisht, nuk keni ndonjë problem në aspekt të shtatzanis, por ja, tani dini se duhet të ktheheni në punë, jeni shtatzane, deri tani, dhe me thënë, gratë shtatzane nuk kanë shkuar në punë, kanë qenë të liruar me ligjë. A mendoni se është problem nëse një grua shtatzane, duke i respektuar regullat, mund të vazhdoj të punoj sërish? Atëherë, unë punoj në një laborator, dhe edhe pse kam respektuar dhe gjitha regullat, kam qenë infektuar dyherë. Hera e parë ishte, nuk isha shtatzan, po herën e dytë ishte pikrisht gjatë fillimit të kësaj shtatzanie, edhe munde me thanë që ishte shumë e rëndë, pambashtisht se unë i kam respektu gjitha regullat për mbrojtje, dhe edhe pse ka ardhur ligji që gratë shtatzana të kthehe në punë, unë sërish mendoj që duhet që të ruhemi më shumë, të mos kemi kontakt me njerës për me mbrojt edhe vetën edhe fëmitë tonë. Edhe një çështje tjetër, vaksinimi. Para se të fillojmë bisedën, thatë se gjithë moment kur keni vendos të vaksinoheni, keni qenë të me thanë në kontakt me virusin dhe të infektuara. Si do i kishit komentuar ju vaksinimit e gratë shtatzone? Shumë e vërtet. Herën e parë që vendosa me vaksinu, ishte pikrisht fillimi në punë, që e kisha të patjetërsueshme të vaksinohem, mirë po fatkecisht u infektova, edhe në tanë në rekomanduan që të kalojnë 6 muaj, edhe ende pa kaluar 6 muaj, gjatë përfundimit të muajt 5, unë u reinfektova, shtu që e dyta herë që unë du të vakcinohem dhe nuk kam mundësi. Por, dhe me thëmë, mendoni se... Mendoj që duhet me u vakcinu. Me gjitha tini laborante, kini po, një urinë. Mendoj se të gjitha antarët e familjes të cilët kanë qenë të vakcinu, edhe pse kanë qenë të infektuar, e kanë kalu virusin shumë a lehtë se sa unë që nuk jam e vakcinuar. Shumë faleminderit shtatzanit të mbar, e faleminderit edhe një. Faleminderit juve. Se është rënd me vërtet për ne gazetarët të intervistojmë sidomos gra shtatzane. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe juve. Ja, pra, ndëgjuam edhe zonjën e cila dha mendimin e vetë qoftë për atë se si asaj dhe çfarë kreta jo përjetoj, për fatë mirësisht ishte në gjendje të mirë, gjithashtu dha një mendim dhe mesaj të mirë sa i përket vaksinimit, por vlen të theksohet se ne dhere sa ishim të ju apo jo takuam edhe gratë cilat shumë normale dhe i kuptoj dhe gjithashtu i përshëndes, ne kishim bisedë me thënë jashtë ose prapa kamerave të cilat dhanë mendimin e vetë, ca ishin doktoresh për vaksina, ca ishin të vaksinuara, por kishin edhe gratë të cilat thanë jo thjeshtë, kanë frikë se mos po dëmtojnë foshnjën nëse vaksinohen, se me gjithat bëhet fjalë për një vaksin ende të panjohur mirë, nga nga tjetër mjekët thonë se duhet të vaksinohen, e kështu me radhë. Ju si do i kishit vazhduar bisedën që pastaj ndalim e neve, ende kemi shumë që ka të flasim për gratë shtatzënë gjatë pandemisë, me virus, pa virus, po. Ashtu si që thamë edhe në fillim, për një gjë që është e panjohur, frika është më madhe. Vetë virusi ishte panjohur dhe pastaj vetë ajo zhvillimi i trajtimit i pandemis gjitha ajo ndikoj situata e mbyllun ndikoj që të çdo njëri prej nesh të vendohen shumë pikpyetje dhe ndërto ishte edhe puna e vaksinimit. A duhet të miret vaksina? A jo? Ndikon? Si ndikon? Te kusht, të cilat mosha? Cila ishte përgjigja? Përgjigjet të shumta kanë qenë për jo. Kur do që ne kemi rekomanduar, apo jemi përpjekur të bindim, jo unë do t'izolohem, jo unë se di, do të shof pak me vones, do të thotë, me gjitha të ka pas një mbrojtje nga ky virus dhe nga ky vaksinim. Nga ana tjetër, vetë kur
ta themi morën hov apo numrat që u rritën. Dhe kur të gjitha familjet u prekën, pa fatkeqësisht pat edhe raste që nuk ja dolën. Edhe raste fatale dhe të moshave të ndryshme. Filloi vetdia të ngrihet që vaksinimi në fakt shpëton. Ashtu siç na ka shpëtuar në kohët në periudha të ndryshme njerëzimin siç e ka shpëtuar vaksina në periudha të ndryshme nga viroza të ndryshme, të cilat sot ne ma i kemi harruar që ekzistojnë. Gjë normale. Çdo fillim e ka atë bujën e vet, por duhet të vërtet të falenderohet kontributi i mjekëve që kanë bërë bindjen me shumë durim, se duhet kohë, duhet shumë për të fol, qoftë edhe ju mediat e keni atë rëndësinë tuaj, keni bërë punën tuaj, duke informuar dhe duke promovuar vaksinimin dhe rastet që me vaksin kalohet shumë më lehtë. Ne kemi detyrë, ne çdo njëri prej nesh e kemi për detyrë të mbrojmë veten dhe duhet të bëjmë një zgjedhje e cila na ofrohet si zgjedhje për mbrojtjen e shëndetit. Një grua shtatzane gjithsesi që e ka përgjegjësinë edhe më të madhe se duhet të vendos për mbrojtjen edhe të foshnjës që do ta lindë në të ardhmen dhe për rrethin e ngushtë çdo njëri prej nesh duhet kemi përgjegjësi pa edhe përgjegjësi sociale. Do që vaksinimi është i nevojshëm. A ndodh doktoresh apo jo kur për shembull gruaja shtatzënë është për të vaksinuar, por ja që ndoshta bashkëshorti i saj duke lexuar, duke dëgjuar lloj-lloj komente të ndryshme pro apo kundër sidomos vaksinave, duke lexuar në portale të ndryshme dhe të kenë mosmarrveshje ose të ndikojnë që ndoshta edhe të mos vaksinohen. Dhe sa mendoni se është me rëndësi, do me thënë, edhe bashkëpunimi, edhe biseda mes çiftit bashkëshortor, sepse për një, ne edhe për fëmijë, ne gjithë kemi fëmijë, ndodhë që për shembull njëri prind fillimisht ka qenë kundër që të vaksinohet fëmija, njëri ka qenë pro, e kështu me radhë, por me një diskutim, me një vendim ndoshta kemi vendosur t'i vaksinojmë, sepse rëndë është vetëm njëri prind vendoset t'a vaksinojmë apo jo fëmijën, e në këtë rast është rëndë që vetëm gruaja të vendosë ose vetëm bashorti. Si e kishit komentuar, a ndonë në të rast, ose qëfar do e kishit këshiluar atyre që po në gjithi? Vendosëshmëria bëhet në qikë. Ashtu si që bëhet dhe planifikimi familje? Gjithsesi, po. Mirë po, për grunë shtatzane ka pak një dallim, sepse ajo duhet vendosë për trupin e vetë. Dhe në trup të saj mbahet bebi. Këtu ka pak një dozë vendosëshmërie më të madhe. Jo vetëm për vaksinimin, po edhe për raste tjera të cilat në këtë studio i kemi diskutuar. Dhe kjo pak i jep një përgjegjësi më të madhe gruas. Po natyrisht që në çift duhet sepse ashtu të dy partnerët duhet vendosin, bindja është gjë normale që i duhet kohë. Është gjë normale që është e vërtet këtë që bëhet thoni se portale të ndryshme apo informacione të ndryshme më mirë mos të etiketojmë. Dhe opinionet të ndryshme, sidomos tash në rrjetet sociale, mendimet të fitë... Po, mire keni ndoshta gabova kur u shpreha portale, se portale që janë edhe ato shumë të njerë, po përcilin media dhe jo, ma dhe janë ndoshta shumë serioze pjesa dërmuesme, e bëjmë punën e vetë. Kemi rrjetet sociale, ku gjdo kush prej neve jep komentin, mendimin personal, edhe grupet e grave, forumet e grave, që se cilja jep mendimi, njëra thot vaksinohu, tjetra thot jo, njëra tregon përvojën, e saj, e shumë qka tjetër. Sa këto kanë ndikuar, doktoresh, tek pacientet e juaj, në këtë rase, tani juve ju kemi në studio. Këta janë, mendoj, nuk mund t'jemi të paprekshëm. Gjithsesi që një dyshim i... apo një mendimi ndryshe i tjetrit të vend në dyshim, ose një mendim tjetër të hek dyshimin. Dhe prandaj e thash që ne mjekët kemi pas shumë pun të randë. Njëherë të edukohet
pacienti në, apo pacientja në mbajtjen e rregullave, në mbajtjen e distancës dhe pastaj edhe mbajtjen e maskës, edhe më vështirë kanë ato se ne apo jo. Po, sidomos te gratë shtatzane dhe te mujt më të rënduar të shtatzanis ku edhe ashtu frymarrja është e vështirësuar. Ma e vështirësuar, po. Dhe përsëri pastaj në fund edhe puna e vaksinimit që është dashur një kohë shumë më e madhe për bindje dhe për në këtë drejtim më të prekur kanë qenë mjekët familjar. Pa më parasysh se janë ginekolog, mjek familjar e kështu me radhë. Ato kanë qenë në vit par. Në vit par. Pajtohen. Po. Pajtohen. Në bindjen dhe kanë bërë punë shumë. Për çdo problem trokasim apo jo tek mjeku familjar, qoftë te mjeku i përgjithshëm. Gjithsesi se ato janë të parët të cilët e kanë si detyrë dhe të bëjnë triazhin. Pacienti njërë, kur ka një hall, drejtohet aty, apo kur ka një problem shëndetësor, drejtohet tek mjeku familjar, apo mjeku i përgjithshëm, dhe pastaj ai bën orientimin, triazhën, se ku duhet të bëj kërkime dhe analiza më tutje. Doktore, që është qaruat, se do më thënë se si veproni me rastet e reja, do më tleta më falni, po, me tleta, pasti që të rëndat apo jo shkojnë dhe i drejtoni me njerë në klinikën universitare. Shkojmë tani me një pyetje ose një çështje tjetër dhe normal gjithë një nga përvoja juaj, apo jo se ne nuk kemi shumë statistika edhe nga Instituti Shëndetit Publik për gjendjen e grave shtatzënë gjatë pandemisë ose sa prej tyre kanë qenë të prekura, ndoshta jam gabim, po ende nuk kemi ndonjë statistikë të saktë sa prej tyre janë të vaksinuar e kështu me radhë. Shpresoj se ndonjëherë do i kemi këto dhe pastaj ndoshta në kur do kalon gjithë kjo do i kemi më të qartë se çfarë krejt ka ndodhur. Sa është mundësia kur një grua shtatzënë është pozitive të përcidhet tek fryti te foshnja? Të dhënat. Se të fryti, apo jo se fosh një më pasi që të lindi vje, po të fryti. Besoj që... Të dhënat deri tash, që janë shumë të pakta. Të fillojmë më mirë më varsisht nga mosha e shtatzanis, apo nga javët, nga muajt e shtatzanis. Ajo që neve nga brengosë qëto herë, jo vetëm nga COVID, po edhe nga virozat tjera, dhe nga smundje tjera në përgjithsi, është tremujoshi i parë, kur në fakt bëhet organogjeneza, kryohet organet, dhe të të bëhet një, nga një fetus, bëhet një fryt, dhe kjo shkakton pak më tepër breng, edhe tek ne, po edhe te vetë pacientet, sidomos në tremujoshi i parë, çka nëse i bie është pozitive, apo rezulton në test pozitiv, dhe me njëherë vin paraqiten me një farë paniku të shprehur, se mos duhet kontrollat të bëhen më të shpeshta, se çka mund të ketë ndodhë, mos po e gjën gjithë ashtu, mos transmetohet te fryti. Fatkeqësisht, të gjitha këto të dhëna, nuk ende edhe ne vetë mjekët, nuk dim të përgjigjeme apo t'ju themi sakt pacienteve, sepse kërkimet janë shumë të vogla. Nuk kemi mundur të kapim shtatzanat në tremujoshin e parë, tash nuk flas për të dhënat në Maqedoninë, në Republikën e Maqedonisë, po dhe në nivel botëror. Ose në tremujoshin e dytë, ose në tremujoshin e tretë në fund të shtatzanisë. Tani ju bie më tepër për përvojën e juaj, edhe kolegëve të juaj që mund ta dim se si COVID-i ndikon në një grua shtatzane në faza të ndryshme të saj, të shtatzanisë. Duhet presim po. Por kjo duhet presim. Po kaq sa kemi të dhëna, sa do të pakta të jenë. Çfarë thonë ato? Është treguar që COVID-i nuk përcillet te bebi. Nga një analizë të cilat e kanë bërë që gjatë lindjes ose pas lindjes duke marë material apo gjak nga kërtiza e bebit. Është treguar që COVID-19 nuk ka rezultu me prezencë. Dhe kjo pak na jep një kurajo që me gjitha të COVID-i nuk transmitohen përmes placentës apo përmes gjakut të nënës. Dhe tre muajshin e parë, ndoshta është pak më problem, theksuat e vetë, se e sa i di
Po ju është, jeni këtu, problemi është nga friga. Se, edhe nga friga, po edhe nuk mundemi të konsumojmë ilaçe nëse nuk gaboj. Qoftë për kundërdhimin. Ajo është një temë tjetër, se shkaku i përdorimit të ilaçeve apo trajtimit të pacientes do të kishim qenë ne më të kufizuar nëse është në tremujoshin e parë. Po. Çka pas tremujoshit parë? Çfarë ndodh pastaj? Kemi ndonjë ndryshim ose e keni apo jo më lehtë ti trajtoni pacientët, sidomos po, rastet e lehta që u takosh më lehtë gjithsesi familjare në dhënien një përdorimit më të gjerë të antibiotikëve nëse ka nevojë apo trajtimit me sipas nevojës, sipas rastit, nuk mund t'i generalizojmë të gjitha rastet se ndonjëherë nuk ka nevojë as pak të përdoret kur fal ilaçi, fatmirësisht. Si që thash edhe në fillim, të shtazanat që nuk kanë ndë një smundje tjetër paraprake, apo për cilëse, kalojnë me një form më të letë. Se ne kemi gratë shtazanet që jashtë zakonisht mund të kemë një imunitet të fort, apo jo nga se ushqehen më mirë, kujdesen, kemi edhe rastet të tida, ndërshëta dhe prandaj edhe më shumë më lehtë të kalojnë Covidin, apo jo? Edhe ajo ka të bëj, mirë po vetë kujdesi në rrethana që i përmendëm pak përpara, mos përsëritëm i përsëri, ruajtje nga mbajtje distancës, maskat, që i ka shkaktuar... Zbatimi protokolleve shkurt, ashtu, protokolleve të përgjithshme, që në fakt vetë kruaja shtatzane, që në hynë në psikologjinë e vetë se duhet mbroj diçka, mbrot edhe më tepër dy fish se sa një tjetër që. Edhe pa i thënë, ndoshta vetëm me të dëgjuar. Vetveti ju, po. Shkojmë në muajt e fundit të shtatzanis. Atëherë kur kemi, domethënë, foshnjën para lindjes, eventualisht si duhet pastaj nëse eventualisht rezulton pozitiv një grua shtatzane, cili është protokolli me cilën duhet edhe a kanë pas vështërsi apo jo, s'paku pacientet të cilat janë të... Është treguar që gjatë nëse ka ndodhë po infektimi i grave shtatzane në muajt më të shtyra, dhe me thonë dy mujoshin e pa, dhe të tretin, që ka pas mundësi të lindin beba me peshë më të vogël, që do të thotë kanë pasur ngecje në rritje. Si pasoj e Covidit, po si pasoj e jo për cilës e Covidit, po të nanas, shkaku i gjendjes së saj të përgjithshme, shëndetit të saj. Dhe ka pasur po ashtu, shkaku i temperaturave të larta që ka dhenë, që mund të jepet e gjdo virus tjetër, lindje të parakohshme, por pytjet e shpeshta që neve jemi balafaquar në gjatë punës tonë, si unë, si edhe të gjithë kolegët tonë, kanë qenë në lidhje me përfundimin e lindjes, kur veçma gruaja që është para lindjes, para terminit të mundshëm të lindjes, dhe smuhet, apo del pozitiv, preket me COVID. Çka më tutje, edhe mos duhet të përfundon lindja me operacion, a guxoj të lindi lindje spontane, apo që ka do të ndodhë me mu, që ka do të ndodhë me bebin, dhe plot pyetjet e tjera, që përgjigja do të kishte qenë... A kemi përgjigje? Po, sigurisht që po, nuk është indikacion COVID pozitive pacientja, lindje me sekcio cezaria, nuk është me operacion, nuk është indikacion absolut, por indikacioni sillet ashtu gjatë vetë procesit të lindjes, ashtu si që dhe ti të kishte qënë edhe protokoli i përcaktimit të indikacionit të operacionit apo të lindje spontane, si të gjdo gru tjetër me përjashtim të izolimit dhe përmbajtjes e regulave të COVID-it. Shkojmë tek çështja tjetër, ta zëmë pas lindjes së foshnjës, nga një nën ose nga një grua shtatzane pozitive me COVID-19. Çka me gjithënje? Po ashtu. Është edhe pyetje, besoj po, që e keni para, ju a kanë para të shtruar... Ja përgji, apo a duhet, a mund t'i afrohen bebit,
Po, a mund t'i afrohemi bebi? Po, edhe me kështu pyetje, që është shumë, edhe ajo pyetje shumë logjike, se ti një apo një bebi që e ke prit 9 muaj, e më nëzi prit, po, si friga se qka do të ndodhe, a do t'ja për cili, a qka... Të ndajna duen edhe nga klinika, po jo këto, pa gjinekolog. Kemi për cilë ne, i kemi shkëmby përvojat, po. Gjithsesi që nuk për cilët, po që se nana mban mask, lan duart, lan gjitë, para prakisht, dhe mban një higjien pak më rigoroze se sa se që do të kishte qenë zakonisht. A duhet të gjithat... Nuk për cilët për mes qumshtit. Do me thonë, në qumshtin e nanës nuk për cilët COVID-19-a. Dhe lirisht nanat mund të japin gji. Por me masat të më të peksuara, më rigoroze. Duhet apo jo të mbaj afër në një dhomë, apo duhet të izolohet? Jo. Si funksionë? Bashk. Me mask. Ka ndodh që përshëmë dhe fëmija të fjeshtë? Ka ndodh, sepse ne jemi njërës. Edhe me automatizëm vetë vetë ju të vjen refleksi, haron të vendosh maskën dhe vjen refleksi e merë bebin. Ato janë reflekse, ose një teshtime, ose një prekje goje dhe prekje bebi që qanë me një herë, kupton? Këto janë momente të pa kontroluar atë i themi, se së mund është gjdo herë t'jesh në një situatë aqë strikte. Dhe ka ndodhë, por fati i bebave që janë kalojnë po ashtu letë. Të këthemi pak të kë zonja e cila... Na i dha ato informacione, do nëse tha dhe theksoj se me të vërtet ka dashur të vakcinohet, por ja që ishte laborante, ishte në puna, gjitho moment kur ka vendos të vakcinohet, ka rezultuar pozitivisht, po ja, i dëqirojmë një shtazani të mbarë, dhe tani nga jo që ju keni përvojen me gratë shtazane dhe nga kolegët e juaj të vëmjekësis familjare, po edhe pse jo edhe nga kolegët e juaj në klinikë, si ka qenë raporti me gratë shtatë zëne të vaksinuara kundër COVID-19 dhe atyre të pa vaksinuara në raport të komplikimeve më të... A keni të dhëna të tida? Të dhëna konkrete jo, po mund t'i them të dhënat e përvojës time. Për ato do në ndikmojnë shumë që s'paku të informuën po... Sigurisht që në fillim edhe mënyra e vaksinimit kishte një farë regule grup moshash. Dhe e njëta gjë reflektoj edhe të gratë shtatzane. Qa do të thotë? Të mos vaksinohen, fillimisht ashtu u tha, që të mos vaksinohen gratë të cilat, po, të cilat planifikojnë në 6 mujtë e ardhshëm shtatzani. Pastaj, doli të mos vaksinohet gratë të cilat janë në fillim të shtatzanis deri në mujnë e 4. Dhe pastaj nuk ka kur farë problemi. Tani? Me ko, jo, doli nga rezultoj që në fakt, gratë të cilat janë të vaksinuara, kryojnë antitrupa, ashtu si që kryojnë antitrupe ne, edhe nga një infekcion virusal, apo edhe nga vetë COVID-i, kryojmë antitrupa, dhe antitrupat janë gjithë edhe ke bebet e nanave të vaksinuara pas lindjes. Analizat të cilat janë bë, ke bebat të cilat kanë lindur nga nanat të vaksinuara, janë hasë... Kanë lindur antitrupa? Po, kanë lindur antitrupa, trupa të mbrojtjes nga COVID. Që do të thotë, të vaksinohen. Se në atë mënyrë për vetë, jo vetëm që mbrojnë vetën, po mbrojnë edhe bebet. Jo se, këtu ju theksuat shumë mirë, se nëse këte jemi në fidim pandemisë, me të vërtej, do me thënë, gratë shtarëzëne, do me thënë, ishin lanë anash, se nuk ishin cigurët as vetë ekspertët se që farë thonë. Pra ndaj, ndoshta dhe kjo kanë dikuar që gjithë jemi në një dilemë të vaksinojme, apo jo, dhe kemi provuar. Po, shkakton kuti, pasiguri, definitivisht, por ja që tani në këto momente,
si duket edhe si pas ligjit i cili tash pritet si dhe cpa ku ka qenë propozim më, se gratë shtatzëne duhet të vaksinohen dhe pastaj ata ashtu si mjekve tjerë familjar u bëjnë thirje dhe mjekve ginekolog që të u bëjnë thirje grave shtatzëne të vaksinohen ose të këshilohen sepse nuk di si reagoni ju, po, që pastaj ato edhe të ktheje në punë. Cili është komenti një ginekologe në këtë drejtim? Vaksinimi i grave shtatzëne dhe kthimit në punë. A janë të rezikuara nëse kthehen në punë? Që ne kemi edhe doktoresha të cilat punojnë jashtë shtatzëne, po punojnë, funksionojnë? Sigurisht që po. Ka vende të punës të cilat në fakt bëjnë sistematizimin nëse është punë e rëndë fizike, edhe pa qënë fare COVID-i. Vetë organizata bën sistematizimin në punë më të leta. U aletëson pa kësë punë më të leta. Në punë më të leta, si me thënë, i kursen. Po ashtu, edhe ke tash me rastin e COVID-it, ishte qëndrimi që mos të shkohet në punë, mos të vend në rëzik. Që për mua ka qenë regull, të ndrejtë, për ju si me ndoni? Po, ishte në regull për derisa nuk dinim. Ashtu si që nuk dinim as për fëmijët e vegjel. A të shkojnë në qerdhe, apo jo, në pëkoste. Të shkojnë në shkollë, apo jo. Mande edhe ne kemi qenë me orar të reduktuar edhe mjekët edhe gjitha institucion. Ndërsa, tani me kohë, kur imunizimi i populatës po bëhet nga vetë në mënyrë të natyrshme, apo spontane, plus vaksinimi, nuk shof arsye sepse të mos shkojt në punë. Përveç, nëse grupet do t'i kisha nda, ato grupet të cilat i ceka para prakish. Se edhe pa COVID, neve kemi gratë të cilat duhet të tjenë në shtëpi. Është shtatzane, por me patologjike i tona ashtu, apo? Po. Për shka që... Jo vetëm shtatzani patologjike, por edhe një shtatzan që ka një mundësi, një smundje tjetër kronike, dhe mundësia të jetë më e komplikuar infekcioni nëse i bije, atëherë do të kisha thënë... Dështë ta është teme prekshme, doktoresh, po ja që po duhet të trajtojmë edhe një epat, apo jo ndo një eventualisht si pasoj e COVID-in të një abort spontana. Ka gjasa të dodin edhe këto gjëra. Po, ka patur edhe këta janë të registruara. Besoni është tema që ndishme sa që ndë njëre dhe ne ka gjëtarët nuk pëdime dhe sa të pyesim edhe qëfar të pyesim. Se janë tema të prekshme. Abortet janë dilema, nuk po mund të viti sharojmë apo jo edhe me ekspertë të ndryshëm të ke fundit. Jo vetëm në pandemi ka ndodhë edhe jashtë pandemis edhe do të ndodhin. Po shkaqet e abortit fatkeqësisht sidomos në 3 mujorshin e parë, nuk i dim. Nuk kemi arrit t'i kuptojmë. Dhe ndoshta pak edhe nga mos njohja, mund t'ja... Gjeshim. Po, faj, mund t'ja vëmë edhe Covidit plus. Po ma tepër do kisha thënë që është dështimet në shtatzanin të një grua që ka qenë Covid pozitiv, është gjendja e saje për gjithshme, duke hyja aty edhe aspekti psikik dhe stresi, nga mos humbja, apo nga se qëfar do t'i ndodhe shtatzanis, mund t'ket rezultu edhe, apo t'a përmbaje, t'a ndihmoj, dhe nuk kemi statistika ende, a ka rritjet gjatë këtyre dy viteve, a ka rritjet të numrit të aborteve, apo jo. A keni pasur raste, eventualisht, të themi, qofë si pasoje vaksinimit ose COVID-19, ose po flitet gjithë shka, po jo. Prap do këthejmë në atë që po flitet gjithë shka, ledzohet gjithë shka, e kështu me radhë, mund të ngelim steril nga vaksinimi. Si e komentoni ju, këtë e keni pasur ndë një pyetje të kësi? Si jo, kjo ka qënë edhe dilemë kur ishte sidomos të vajzat e reja kur duheshte të vaksinohen, po. Kur zbriti mosha, grup mosha. Ta shë edhe të fëmijët, po, shumë shpejt. Duket edhe i kemi porositë të vaksinat. Por është tregur që jo. Edhe vetë unë kam paciente që para 3 muive është vaksinuar dhe është të zanë, dhe me thonë, nuk ka të bëjt. Nuk ka vend për frikë.
Mos i harrojmë edhe gratë tjera të rëndomta, të shëndosha, po që ja që nuk duhet t'ja nashkaloj në kontrolat ginekologjike, por të rumbullaksoj me atë që ju do e thoni rreth pandemis dhe grave shtatë zëne. Keni porosi në adres të tyre, në adres tonë, në adres të mjekve, kolegve, institucioneve shëndecore, kështu me ra. Po, të adresoj diçka jo. Atë që e thash në fillim, mund t'ju falenderohem për mirë kuptimin, kolegve po ashtu për punën që e bojnë, dhe ndoshta do të kisha thënë vetëm na të gjithë jemi shumë të lodhur, por na duhet bashkëpunimi në mes nesh maksimal, të shkëmbejmë përvojat për të qenë ma të mirë në punën që bojnë. Çdo njëri prej nesh e ka vendin e vetë dhe rëndësinë e vetë. Ashtu si që kemi ne të primares, sekondaria po ashtu bën punën e vetë dhe ka rrisqet e veta, tercialja edhe më tepër, se ka për detyr, mbulon rastet më të randa, por ato e kanë po ashtu edhe një lehtësi se në tercialen i ke të gjithë të kapshme dhe shumë të shpejta të gjithë mjekët të cilët ti të duhen për momentin e caktuar. Ndërsa ne të tjerët po ballafaqohemi me çështje teknike dhe këtë do t'i kisha lut të jenë më të hapur në shkëmbimin e përvojave, po. Shkojmë me gratë tjera. Në shumë fusha ose dekë të mjekësisë, shumë ekspert thonë se këto dy vite gjatë pandemisë, shumë pacient nuk kanë mundur të diagnostikojnë me kohë mundjet të ndryshme, të cilat ndoshta më vonë do i kuptojmë se qëfar kret ka ndodhë, ose pasoja do dalin shumë më vonë, dështa do kemi rritje të numrit të personave, qoftë me smundje malinje, qoftë me smundje të diabetit, të veshkeve, ose post-Covid komplikime. Po, qka me gra tjera të rëndon ta, duke dashur të prevenojmë vetën, po gjithsesi edhe nëse nisem prej vetës, do me thënë nuk vizitoj, do me thënë një mjek, nëse nuk kam nevoj, përvec se kur jam e kamer, përshka këtë t'i prevenoj pacientët tjerë, këtë rast, gra tjera, duke i zbatuar, po, duke i zbatuar rekomandimet dhe normal se cili ka, po jo, ndërgjegjen e vetë, kanë nguruar nëse janë djerë të shëndoshat të vizitojnë ginekologun, duke janë ashkaluar ato kontrolimet qoftë për pap testit, qoftë do një eho, një konsultim para, ose probleme me ciklin menstrual, probleme me kohën e para menopauzës, ose pas menopauzës, gjithë të këto probleme, disi u anashkaluan, doktoresh, edhe në sektorin e ginekologjisë, qoftë edhe nga mjeku familjar, qoftë nga ju, qoftë nga mjekët tjerë. Fizikisht e pa mundur të përfshien të gjitha. Kanë qenë për ne, sidomos në këtë kohë, ku ma te për ju këtë prioritet, po, kemi bo, si të thosh, lista prioritare, po, selektime. Mirë po, ajo ka qënë në fillim, sidomos vitin e parë. Ndërsa, si vinte koha, bëshim edhe ne atë komoditetin e më të lirëshëm, unë të paktën edhe kam bëthirjen me telefonat të pacienteve të cilat nuk më kanë ardhë 2 vjetë në kontrolë, përshka këtë një kontrole të zakonshme, rutinore dhe sidomos pap testin. Pap testin e kemi diskutuar disa herë dhe është folë në gjithë mediat, sidomos kohën e fundit ka qenë edhe muaj i kancerin qafën e mitrës, po, që gjithsesi e kemi frikë se këto dy vitet kështu të themi pasive e kontrolave rutinore apo skriningjeve të kancerit, do të nasjelin një rritje të numrit të pacienteve me një situatë avansuar, ku e pa dëshirushme për të gjitha palet. Mendoj që duhet t'i kthehemi normales. Masat të respektohen, po duhet të kthehen normalje. Kaloj friga. U vaksinuam, po disi edhe e kaluam, kush pozitiv me rezultat pozitiv, kush pa rezultat, disi më duket. Mora që ndërimin t'i thiri, t'i ftoj pacientet për kontrol, nga vetë fakti që u fol mjaft në se vetëm ato që janë urgjenca, të kufizohen nga dalja, të mos grumbullohen,
dhe me në një mënyrë të ngrej atë vullnetin e kthimit në një jetë normale, që jo vetëm ajo që është e smur duhet të shkon në mjek, po duhet të shkon në mjek edhe ajo që nuk është e smur, që nuk prandaj janë edhe screening programet, janë për shkak të prevencës në një shkallë në stadium më pa dëshirë. 2 minutë punë thonë në shpëton. Mirë po, kemi qenë të gjithë në një stres dhe në një droj, pa qoftë edhe në mjekët, edhe kështu që duke i zvogluar numrin e pacientëve, ndoshta kemi lënë mbas të tjerët. Kjo ishte ajo që mora qëndrim për thirrjen e pacientëve dhe më vjen mirë që një e thras, pesë të tjera më vinë. Se për cilët... A ndodhë që pesë duan të vinë dhe ju vetëm një e mirëni? Jo, nuk ndodhë. Ju gëzojmë atyne që vinë. Ndodhë. Ta rëmbullaksojmë këtë emision të sotëm, krejtë për fundë, doktoreshë, folëm atë sa pa të mundësion e di se si mi e këtë tjerë familjar, jam gazetare dhe pa qëtëre kam, dhe me thënë që më gushtoj një qikë, por duke mos dashur dhe me thënë që kësaj radhe vetëm ju tjeni ajo që do flitin e mërë shumë ginekologëve tjerë që kanë probleme dhe po paralajmërojnë protestat të ndryshme dhe se grave shtatë zënë emotiko nuk ja kam kushtuar dhe me thënë emisionin pro vita, kësaj radhe nuk do ju ngacmojnë këtë temë, sepse pres që pastaj bashkë me mjek tjerë familjar, ginekolog, kolegë të juaj, që keni probleme, qoftë me fondin, qoftë pa fondin, qoftë me pacient, të trajtojmë haptazi dhe normal se edhe ju duhet të shpalosni problemet e juaja si ginekolog, se jeni një deg e mjekësisë familjare, ku si që thamë, si mjeku tjetër familjar, mjek i përgjithshëm, ashtu edhe ju i keni halet e telashet e juaja, përdadhim nga ata ginekolog që punoj në spitale, e klinika, ku drejtorën bajnë logari për krejtë të punësuarit, ma dje dhe fondi, ma ndjeje dhe tema të koklavituna. Tema të koklavituna, po... A me ndoni se duhet të trajtojnë? Po, gjithsesi që duhet trajtuar, edhe atë duhet të trajtohet në mënyrë zingjiri komplet. Se një halk të mungon, nuk mund të flitet, nuk mund të flitet në tërsi biseda. Gjdo mjeke ka rëndësine vetë, ashtu si që edhe cekëm, po, pa kënajtësia, natyrisht që është e shtresuar me vite, jo vetëm ke primarja, po edhe ke sekundarja dhe terciarja. Në bitë gjitha është lodhë shëndetësia më dhe komplet stafi mjekësorë, kemi qenë në vitë parë si front me një pandemi dhe me një virus, me një virus të cilin apo armik i panjohur dhe i padukshëm. Nuk është e letë dhe i gjithë këj mund, gjithsesi që nuk mundet të kalon dhe tjetë mjaftushëm, faleminderit. Faleminderit edhe nga ana. Nuk mund të jetë me një faleminderit. Në rregull, unë uroj që të keni punë me të vërtet, por për lajmet mira, për gra shtatë zënet që lindin fëmijë të shëndoshe kështu me radhë, por unë gjithë dherë kom të në zotin arruajt, po mos na lasht pa mjek, e sidomos edhe pa ginekolog, nga se edhe në numër jeni të pakt, kështu që unë faleminderit sinqerisht, e di që prej pune, shumë pak ko patë që të këfjeleni dhe të vini në emisionin pro vita, por besoj se me këto përgjigjet e juaja, sa do pak dikuat që gratë të cilat ndoshta janë në dilemë se qëfar duhet të bëjnë apo jo rreth pandemisë dhe Covidit tashmë, sa do pak edhe për mes emisionit pro vita u informuan edhe njerë shumë faleminderit që ishit. Faleminderit edhe ju për ftesën edhe ja edhe një dëshmi që ne mjekët i përballojmë lodhjes. Faleminderit. Shikues të nderuar, ndoqët provitën e sotme, ku si që povëreni në studio ishte doktoresha ginekologe Lulzime Hoxha. Unë duke falemdruar atë, gjithse si ju falemdruar edhe juve, që gjdo të hëne jeni me emisionin tonë. Shifemi të hënën e arshme, diri atër mirë mbeqi dhe kuptohat shpresoj se do në ndiqni. E se qëfar do kemi të hënën arshme, ngele të qëndroni dhe të ndiqni programin tonë.